Qësakohet jetë jetë në Gjermani? Që 6 vjetë. 6 vjetë? 6 vjetë, po. Për 2018. Ka 1.000 euro vjetë, mi pas mjetë 6.000 euro, dushë mi pas shti momentalisht. Atë si vërë i nga kalu mëti. Po, shti du të më të kopë qëtu të parët në ti, se shumë um la për shtypje që e fjalla jo të urtë që e ta, bile bile mënoj mas emisionit dhe bëj status në Facebook. E s'kum pa, s'kum ni, s'kum? S'kum fol. Okej. Okay. 6 vjetë në Gjermania. 6, të plota. Përveç muzikës, a e të marrë mënaj se në tjetër ati? Kod jo merta me vëlla, s'po di që me të përveç. A dhe me dikush, o ti në redin, hinë me translate që ati shkruje merta, shka i bje? O merta. Omerta. Po. A shkaj bja mësh me a shpiku? S'kena po, s'kena ni, s'kena fol. A, dhe me thonë ato majmun aty ju ini, apo? E, bas që ato. Qy? Të qënë i perde. Së është e vërtet. Ajte po, bugula e shujte. Duçan për perde dhe nga bërë. A perde shetë në Gjermani? Ja, ja. A? Ja. Apo do me t'indru për një me qëto perde sës? Jo, valla, se bërë shtë reja i kunu, shti. Bleti këtë mabet.